Është ndarë nga jeta në moshën 88 vjeçare në shtëpinë e tij në Milano, piktori i shquar ndërkombëtar me origjinë shqiptare, Ibrahim Kodra. Ibrahim Kodra ka lindur në Tiranë në vitin 1918. Ai është edukuar në oborrin mbretëror të mbretit Zog dhe ka qenë edhe një kampion kombëtar. Në vitin 1938, ai është nisur drejt Italisë me një bursë studimi për Akademinë e Brerës në Milano. Prej atëherë, ka qenë një nga emrat më të shquar të pikturës italiane bashkohore, por edhe asaj botërore. Veprat e Ibrahim Kodrës gjenden në Vatikan, në muzet më të famshëm të botës dhe në koleksione private, në vende të ndryshme si Itali, Zvicër, Gjermani, Belgjik, Danimark, Francë, Angli, Japoni, Rusi, Shtetet e Bashkuara, Greqi, Australi e të tjerë. Ibrahim Kodra është edhe mjaft i shquar për pikturën e tij kubiste, duke u cilësuar si i fundit në rrymën e Picassos. Ai ishte i pranishëm në Tiranë vetëm 3 vjet më parë, kur çeli ekspozitën e tij personale pranë Galerisë Kombëtare të Arteve. Kjo ekspozitë u çel me rastin e 85 vjetorit të lindjes së tij. Në të u ekspozuan 44 piktura të këtij artisti, një pjesë e të cilave ishin pjesë e fondit të galerisë dhe pjesa tjetër ka qenë pjesë e koleksionit privat të tij. Kjo ishte edhe vizita e tij e fundit në Shqipëri.